Boksieri shqiptari kategorisë Cruiser Nuri-Seferi kanë poshtur mbrëm boksieri nga Venezuela Gusmir Perdomo. Dueli me Seferit dhe Perdomos është zhvilluar në Berlin, ndërsa edhe kësaj here nuk ka munguar përkrahja e shqiptarëve, të cilët kanë qenë në numër shumë të madh dhe gjatë gjithë kohës kanë përkrahur boksierin nga Gostivari duke brohoritur duan fitore. Uno doi cabina, uno doi. Dhe pikërisht ajo ka ndodhur dhe Tysoni shqiptar siç e thrasin me një luftë dhe me disa goditje të fuqishme, kori fitore. Boksieri shqiptar nga Gostivari Nuri Seferi fitoi me pikë në Berlin përballë Gusmir Perdomo në luftën e cila zgjati 8 raunde. Gjatë luftës në moment boksieri nga Venezuela dëshmoi se është një sfidë mjaft e rëndë, mirëpo marr në përgjithësi fitoria e Nuriut, është e merituar. Seferi, i cili mbante pozitën e 14 të boksit në kategorinë 90 kg, pas kësaj fitore ka gjasa të ngjitet në 500 e botës. Nëse ndodh kjo, Albanian Tyson ka gjasa të luftoj për titullin e botës në versionin VBO. Seferi gjatë karierës si profesionist ka zhvilluar 41 meqe, a i ka fituar 35 lufta, prej tyre 20 me nokaut, kurse ka 6 humbje, prej tyre 1 me nokaut. Nuri Seferi me këto fitore dhe njëherë ndëroj vetën, familjen dhe mbar kombi shqiptar në përgjithsi.